basketball nga trampolina. Tani, në garë janë klisat, klisat dhe torcida. Le ta shohim se kush do t'jenë fitusit e garës. Një sport i cili me vitet e tëra është një duel i madh në basketball. Le ta shohim edhe sonte në supersfidë se cilë do t'jenë fitusit për sonte. Po fillojnë me Prishtinën. Prishtina garusit. Eriona është ajo e cila do të qenoj, dërsa Ela dhe Oli do t'i shërbejnë. Keni mundësi të dytë një shërby, vetëm kujdes njëri pas tjetërit. Pritesi, deri sa fillon të pandoni. Ona, thetuvin. Loja po fillon. Okej. Për 5, 4, Oli, dilë onën tjetër. 2, 1. Jojo, këtu. Loja starton. Atëre, fillojnë 2 minutat për Prishtinën. Eriona gjumë topin e parë e pasak. Shojma do të arri që të qëlloj. Ja, topin parë dhe shënimi parë. 1 minut e 45 sekunda dërë në fund. Ja, dhe një tëmtimi saj pasak sërish. Ja, shënimi i dytë. Ty shënime deri tash. Do t'jetë më e qetë, Eriona, që të gjuaj sa më sigurt. Ja, dhe një tentim edhe këtë heri pasak. Më shpejt ja japin topat, ja topin drejt. Topat më shpejt. Tjerë, topat më shpejt, ja bja. Opa. Tri shënime dheri tani, 1 minut kam betur dherë në fund. Shumë afër ishte që ta shënoj edhe herën e katër. Eriona, gjuan edhe njerë, pasak. 50 sekunda dherë në fund. Shumë afër që të gjuaj për herë të katër. Eriona, duhet të koncentruat më shumë. Ja dhe një shënim për të. Edhe një shënim, 35 sekunda para fundit. 6 shënime për Erionën. Kope! 20 sekundat e fundit. Shënimi 6. 10, 9, 8. Edhe një shënim. Dhe përfundon gjithka këtu. Një lojë shumë e bukur. 7 shënime për ekipin e Prishtinës. Gara mbaroj, gara për plisat. Bravo, Jona. 7 shënime. Plisat. Shumë bukur. Raven e ka tërcida. Ta shohim Mitrovica se sa shënime. Publiku i zjarë për Mitrovicën. Tirdezi është ajo që do të qenoj. Dërsa Meti dhe Suki do t'i shërbejnë. Jeni gati. E predi kandonin. Një atmosfer e zjarë nga publiku i Mitrovicës. Një mbështetje e zjarë për ekipit Mitrovicës. Gati jeni. E prit një kandonin edhe filon. Loja po filon për 5, 4, 3, 2, 1. Le të filloj gara. Loja starton. Ka filluar gara dhe për ekipin e Mitrovicës që shënon. Qysh në tentimin e parë dhe ja dhe kosh i dytë. Gjuan edhe njerë Firdesi. Duhet të kërcej në trampolin, shënimi i tretë. Një minute, 40 sekunda. Met! Miti me shpriti, haj. O, prit. Ja dhe kushi. 4, pardon, ja dhe herë 5. Priti. Firdesi, shumë e sakt. 1 minute, 20 sekunda.
Duhet të kërcej më lart Firdezi në trampolin. Ja dhe shënimi 6 i saj dhe i 7-i barazot me Prishtinën. Një minut para fundit. Gjoj ma do të arrita shënoj për herë të 8 Firdezi. Mish më shkëshur mon. Duhet të kërcej më shumë në trampolin. Ja shënimi 8 dhe i 9-i. 50 sekunda para fundit, 10 shënime. Firdezi veç i ka fituar pikët, duhet të vazhdoj të kërcej në trampolin. 11 shënime deri tani. 40 sekunda deri në fund. Shohim se sa shënime do të arrij. Firdezi të i shënoj deri në fund. 30 sekundat e fundit për të. 11 shënime. Vazhdon me kërcimin Firdezi. 20 sekunda deri në fund, ja shënimi 12. 12 shënime, 13. Pikërisht sa kanë mbetur sekonda, 14. Shënime për Firdezin dhe ekipin e saj. Të fish më shumë se sa ekipi i Prishtinës. Firdezi, bravo, shumë bukur. Yes! Ekipi i Torcides në këtë gorë fitoj lojen. Këta. Gjithsejt kanë shënuar sa kosha kanë 14 shënime. 14 me 7 me shënime. Edhe pse dorën zemër.